Edhe pse sezoni turistik është në kulmin e tij, sfida kryesore mbeti terheqja e sa më shumë turisteve lokal dhe ofrimi I kushteve dhe shërbimeve të duhura në kohën e pandemisë. Vështirësi dhe problemet me të cilat përballet sektori I pranoi edhe Ministri I Turizmit Blendi Klosi gjatë dorëzimit të certifikatave për vrojtuesit e plazheve. Në vitin e kaluar, kemi plot 6.400.000 ushtruar dhe 2020. Fatkeqësisht nga pandemia është një vit I goditur, por dhe në 2020 në presim të kemi një numër të pranushëm pushusës plazhe tonë. Dhe për gjithë ta në duhet që të kemi një sistem të menaxhuar kretë ndryshe në plazhet shqiptare. Klosi tha se vijon procesi për ndarjen e plazheve publike dhe atyre private, ndërsa këtë vit hapësirat falas për pushuesit janë më të shumta. Kemi një sistem shumë të thjesht për vetë për dorusit, kemi një sistem transparent, ku gjithë se cili nga verion juk, dihet se kush menaxhon kë plazh. Ja dolën që mbi 50% e sipërfaqeve të plazheve tona të jenë plazhe publike. Ministri I Turizmit premtoi shtimin e investimeve për ta bërë Bregdetin shqiptar sa më konkurues.